Vjetra punonjës të një fasonerie në Shkodër prej 3 ditësh po kërkojnë pagën e luftës pranë zyrave të tatim taksave. Ata shprehen se janë pa punë që nga data 12 mars dhe në vazhdim dhe nuk kanë përfituar as pak pune dhe as pak lufte. Drejtues të fasonerisë shprehen se i kanë deklaruar punëtorët e tyre për pagën e luftës, ndërsa nga tatim taksat informacionet janë kontradiktore. Ndërsa pronarët e fasonerive dhe tatim taksat kalojnë topin njëri tjetrit, punëtorët për 2 muajsh nuk kanë marrë asnjë pagesë për të mbajtur familjet e tyre. Në momentin kur keni ardhur ne këtu, nuk na kanë asnjë lloj fare përgjigje. Kan thonë se pronari jon s'ka bë asnjë lloj ankimimit. As s'ka bë ankimim, as s'o interesu hiç. Atje na ne kemi marrë pronarin telefon, na u ka përgjigjë, na ka nisi link për ankimim. Edhe përgjigja se e punojësja e tatim taksave thot, ky aplikim kur është bë, institucioni i Tiranës, tatim taksat e Tiranës s'kan kanë punë. Pronari ne na thot kam apliku. Kështu se pronari thot i kanë faje tatim taksat, jena të shtri ditë se vim këto, s'na japin kur farë përgjigjet. Ndërkohë edhe në Vlorë vijojnë problematikat me punonjësit e fasonerive. Një pjesë e punëtorëve që protestuan disa ditë më parë për pagën e luftës, shprehen se janë pushuar nga puna, vetëm për faktin që kërkuan të drejtën e tyre. Pagën e luftës, që e ngritëm këti ndërmarje, kurse sot që i vata në punë më thamua i këta se të kemi ndjek në punë. Mënyrat dhe teknikalitetet e aplikimit për pagat e luftës duket se kanë dëmtuar më së shumti punonjësit e fasonerive, të cilët jo në pak raste kanë mbetur pa rroga dhe pa paga lufte përgjatë gjithë periudhës së pandemisë.